Neve nuk na duhen tenkat, pa e dini qka, nuk i duhen as Serbisë mo. Se me sistemin tonë antitank Xhavellin, i bohën të padobishëm e të papërdorshëm. Sa i përket ushtrisë, e kemi gjetë me më pak se 2300 ushtarë, tash i ka ofër 5000 ushtarë, dhe njëkohësisht e kemi hequr tavonin për 5000 ushtarë. Mund të bëhen edhe më shumë. Mosha e ushtarëve ka qenë 23 vjeç, e kemi ngrit në 25 vjeç. I kemi rreth 300 gra e vajza në ushtri, jemi të interesuar që në fund mandatit tashëm të bëhen 1000 gra e vajza në ushtrinë e Kosovës. Por gjithashtu 4 fishim kemi pasur të trajnimeve jashtë vendit, 3 fishim të buxhetit dhe më shumë se 100 fishim të shpenzimeve për armatim edhe municion. Ne nuk e konsiderojmë që për ushtrinë tonë është e nevojshme të blejmë tenka. Neve nuk na duhen tenkat, pa e dini qka, nuk i duhen as Serbisë mo. Se me sistemin tonë antitank Xhavellin, i bohën të padobishëm e të papërdorshëm.